Avokatët të rikthehen sërish bojkotit të seancave gjyqësore, por këtë herë me një grevë 3 ditore, ndryshe nga ajo e dy shkurtit ku zgjati vetëm një ditë. Urdhrit të dhomës kontare të avokatisë janë bashkuar edhe avokatët e Shkodrës, ku sipas sekretarit Gjovalin Ulndrejaj, braktisja e proceseve gjyqësore është një masë domosdoshme për integritetin e profesionit të avokatit. Bojkoti i sotshëm do zgjasin 3 ditë nga dita e sotme, fillon. Është një vendim i marrë nga Këshilli Kombëtar i Llomës Kombëtare të Avokatisë. Ne do respektojmë çdo vendim të Llomës Kombëtare të Avokatisë për sa i përket bojkoteve dhe vazhdimësinë e tyre. Do bojkotojnë të gjitha gjyqet përveç masave të sigurimit, që masat e sigurimit do vazhdojnë. Kemi bën me dijeni edhe komisionin e shkresat gjykatave, prokurorive dhe policisë. Sekretari i dhomës së avokatisë për Shkodrën pranon se bojkoti paralizon procese gjyqësore, por sipas tij, kjo është si rezultat i mosreagimit të qeverisë. Ka pas reagim faktikisht për sa janë ndjenin nga Lloma Kombëtare për sa i përket bojkotit të parë, do ketë shtyhen gjitha seancat gjyqësore, civile, penale, administrative, përveç masave të sigurimit. Avokatët protestojnë ndaj rritjes së tarifës së sigurimeve shoqërore për profesionet e lira, ndërsa sipas tyre ky është vetëm fillimi i një procesi që do të zgjatet në vërsi të reflektimit që ata kërkojnë nga shteti sa i takon ndryshimeve të ligjit për përcaktimin e pagës mujore dhe për llogaritjen e kontributeve shoqërore për profesionet e lira.